janë akuzuar për plagjatur, mos harojmë, ish zëvëndsministri dhe zëvëndsministri aktual, është akuzuar për plagjatur, por ne nuk kemi dot, nuk e zgjidhim dot, është akuzuar disa ish ministra dhe deputet për plagjatur dhe nuk e gjejmë dot, dhe ajo antiplagjatura u shua fare, për shumë po marrë një shembull. Pastaj mos të hyjmë problemeve të tjera që janë edhe më të mëdha.